Ideja për me pru në treg do sandviqa një lloj të ushqimit, paka shumë që është e popularizume tash fast foodit, po me pru qatë fast food me një lloj pak ma ndryshe se çka na u ka afru deri tash në qytet. Na I kena pru në treg do sandviqa me një bukë të shtëpisë që nuk është e zakonshme te na. Edhe do lloje picave, do lloje sallatave pak ma ndryshe se që na mësu me I pate na. Që 6 muj kena apliku për një grant në KYDP, I cili na ka ndihmu kogja shumë. Në anë tina I kena ble tavelinat e punës profesionale, do me thonë prej inoksit, që kur e kemi hap nuk e kemi pas ato, janë konkret tavelina drunit. Edhe I kemi kriju mundësi që me punësu edhe një djalë, edhe do me thonë paka shumë e kena rrit kapacitetin e prodhimit. Kemi mendu që ka mu konë emni pak ma I kapshëm edhe është shqip papirën, që do me thonë me hongër me dorë. Projekti për zhvillimin Renis në Kosovë është një projekt që është përkrahur nga Banka Botërore dhe Qeveria e Italisë. Objektivat kryesore të projektit janë përmirësimi I kushteve ekonomike për të rinjët, si dhe promovimi I kohezionit social nëpërmjet bashkëpunimit ndërreth të rinjve. Ky projekt ka 3 komponenta. Komponenta e parë ka të bëjë me qëndrueshmërinë e qendrave rinore, komponenta e dytë ka të bëjë me zhvillimin e ndërmarrësisë dhe bizneseve tek të rinjët, dhe komponenta e tretë ka të bëjë me ngritjen e kapaciteteve për zyrtarët e departamentit rinor. Unë jam nëna e Vlorës. Vlora e ka kryer shkollën e mesme speciale. Kur e ka kryer shkollën, kjo bukur u mërzit se s'kishme çka më marrë në shtëpi. Rastisht e kum pa konkursin që ka dalë në Don Bosco për me shku krye trajnimin. Na kemi kryer si agent tregtar, 3 muj dit, aty kum një për grant, që ndajnë grande, na vese idenë e kishëm të gatshme, edhe kemi pyet a mujme dhe na me apliku për grant, ata na kanë thonë që po mone, edhe kemi aplikue, edhe kemi fitu grandin. Neve na ka ndihmu shumë edhe mas pari vajzës sime kjo që s'kish me çka mu marrë. 6 muaj kemi kryer kursin për rroba qepsise përpara s'kemi punu me makina kur, edhe unë me gjithë vajzën. Kemi marrë diplomen. Tash kemi filluar që 4 muaj dit me punu në makina. Edhe kjo është aftësue deri diku, po edhe unë jam aftësue. Edhe tash zbashku me ta, jem që punoj, inshallah, na shkon puna mirë. Punojmë mbulesa, çarşafa me jastaka me. Kjo na duket edhe për Vlorën pak punë ma e lehtë se për shembull me punu në punë rroba qepsie ma tranë. Kësaj kjo për qatë puna është aftësue, mirë është aftësue. Si të na shko puna mirë, do të rrisëm biznesin. Ndoshta edhe në kusht që si kur Vlora që shto me ofru diçka që me bo mirë edhe me ta. Ka shumë fëmijë kështu që s'ka kush që ju jep ide që mu I punojnë se ka plot që mu I punojnë këtë punë. Edhe këtë punë të na unë njerë.
është njëra ndër organizatat e para që ka funksionu në sektorin e rinisë në komunën e Lipjanit. Është themeluar në majt viti 2001 dhe që prej atëherë zhvillon aktivitete që në fokus të cilave janë padyshim të rinjit. Aktivitete këto që përfshin trajnimet, përfshin kampet, përfshin kurset. Lirisht muj me thonë që për plot 12 vite, Qendra e Rinisë Lipjano ka një institucioni cili ju ka ofru mundësi të rinjve Lipjanas të afirmohen dhe pse jo dhe të kualifikohen në fusha përkatëse. Qëndrueshmëria për plot 12 vite dhe funksionimi për plot 12 vite nuk ish mujt me ekzistu po të mos kishin qenë donatorët. Një ndër donatorët kryesor përveç komunës së Lipjanit është Banka Botërore. Qendra e Rinisë Lipjan ka qenë përfituese e grantit edhe për fazën e parë të projektit për zhvillimin e rinisë në Kosovë, është po ashtu përfituese e grantit edhe për fazën e dytë të projektit, edhe padyshim që ka qenë një mbështetje shumë e fortë si për qendrën tonë, po për të rinjt Lipjanas gjithashtu, sepse në fund të fundit janë ata përfitues direkt apo indirekt të këtij projekti. Banka Botërore për fazën e dytë të projektit në fokus ka pas qëndrueshmërinë e qendrave rinore. Qendra e Rinisë qëndrueshmërinë e vet e ka paraqur në dy komponenta kryesore. Komponenta e parë është gjenerimi i të ardhurave përmes mbajtjes së kurseve, gjuhës angleze, gjuhës gjermane apo kurset për IT, për programe të caktuara. Dhe komponenta e dytë është pajisjet të cilat i ka dhuru Banka Botërore, me anë cilët gjenerohen të hyra për qendrën. Jo një pjesë e pajisjeve të cilat i kemi nga faza e parë, është fotokopja një për masave që ne shfrytëzojmë për fotokopimin e dokumentave të caktuar dhe është një pjesë e zërimit të cilit ne e shfrytëzojmë duke lëshuar me qira krijojmë të hyra vetanake për qendrën. Suksesi i këtij projekti vrehet në faktin që një numër shumë i madh i këtyre të rijve që kanë kaluar përmes projektit tashmë janë të punësuar, disa prej tyre kanë zhvilluar biznese duke u vetë punësuar dhe duke hapur vende të punës edhe për të rinj të tjerë të Kosovës, gjë që padyshim ka qenë kontribut për në zhvillimin ekonomik, por edhe për zvoglimin e papunësisë tek të rinjt që ende mbetet një nga sfidat kryesore në vendin tonë. Unë jam Buran Hoti, jam përfituesi i projektit KYDP. Ideja jam për biznes për këtë projekt ka qenë qysh mëti, kom pas dëshirë për këtë kursin e saldimit me shku mas pari. Kursin e saldimit e kom krye në Dëmbaska, shkollë, të është shumë mirë me praktike, me kretjen. Dëgjova që është një projekt po shpëndat për të mjetet e saldimit ose për ndonjë zanat që është kry, dikush që ka kry. Unë aplikova, prita pak dhe kështu që u realizu që ajo ëndra që kryta mas pari kursin e saldimit, pastaj edhe mjetet i mora për këtij projektit KYDP, edhe tash jam ka punoj pak njerë të shtëpia, jam të zhvillu kada dale biznesin. Dhe të me zgjenu biznesin, dhe të me dalë dikon më në qendër pak, ma pas që me kam puna ma shumë e madhe, ma mirë. Qendra e resurseve për student është një pikë takim, domethënë mes bashkëpunimeve të ndërsjellta të Universitetit të Prishtinës dhe universiteteve të tjera, përpos që ofron trajnime, ajo njëkohësisht domethënë ofron edhe iniciativa studentore ku përkrohen disa ide të studentëve kreative, disa që janë më të mira seleksionohen dhe intervistohen ata persona që kanë pru ato projekt propozime dhe në fund domethënë përcaktohen se cilat iniciativa kanë mu përkrohen nga ana jonë. Përpos kësaj, domethënë kemi edhe një bibliotekë ku përmban më shumë se 800 artikuj për student. Qendra resurseve është themeluar me fjalë të tjera nga Banka Botërore. Ka qenë shumë e mirëseardhur për student sepse
ata nuk kanë pasur faktikisht ku të marrin trajnime fala, se këto i ka ofru qendra resurseve, do me thënë për ata grejt gratis. Thjesht këto trajnime ata i aftësojnë, i edukojnë dhe i bojnë të aftë për tregun e punës. O shumë e rëndësishme që do të me qenë të qartë ajo që ka kërkani në email. Njëtën kohë falenderoj KYDP-n, do me thonë që ka dhënë kontributin e saj në këtë drejtim. Është munduar që këto qendra rinore dhe qendra studentore faktikisht bëhen të qëndrueshme me anë këtij buxheti që ata në kanë aprovu. Dhe pse për të arritur qëndrueshmëria e qendrës së resurseve ose që qendra e resurseve ta ketë një fond të caktuar të tij, duhet që këto trajnime do me thonë t'i bëj me një shumë të simbolike nga ana e studentëve. Është e domosdoshme për mendimin tem që të ketë një shumë ose një pak që vetë resurs hubi të mbjetoj nga ajo ose të bëhet e qëndrueshme. Ne kemi filluar me vitin 2011 me fazën e dytë projektit për zhvillimin e rinisë në Kosovë, projekti cili përkrahët nga Banka Botërore me 4 komponente, ku një ndër komponentet, komponenta e tretë i kushtohet stafit të Departamentit të Rinisë me ngritjen e kapaciteteve institucionale për Departamentin e Rinisë që ka të bëjë me zhvillimin e politikave rinore dhe zbatueshmërinë e tyre, si dhe në hartimin e strategjisë kosovare dhe planit veprimit për rini në kuadër të ligjit për fuqizim dhe pjesëmarrje. Po ashtu në ngritjen e kapaciteteve për stafin e Departamentit të Rinisë përmes trajnimeve të ndryshme, e sidomos në fushën e monitorimit dhe evaluimit që janë ndjekur disa trajnime për zyrtarët e Departamentit të Rinisë. Ja sam Stevica Stefanović iz Prilužja, apsolvent Filozofskog fakulteta. Radio sam jednu godinu dana u Mitrovici kod jednog prijatelja na autodijagnostici, čisto samo sa elektronikom. Pomagao sam mu, pošto je on radio sa mehanikom, a ja sa elektronikom. Radio sam sa jednim malo slabim aparatom od ovog kojeg sam dobio od Svetske banke, Ministarstva za sport i kulturu u Prištini. Pošto sam se vratio da se živim u Prilužju, razmišljao sam kako bi mogao da dođem do tog aparata i kako bi ga kupio, pošto nisam bio u finansijskoj situaciji i dobio sam ovaj projekat, zahvaljujući, kao što sam rekao, KDP-u i Svetskoj banci. Boschov aparat KTS 540 koji je jako funkcionalan. On dijagnostikuje kvar, softverski pronalazi koji je kvar na pneumaticima, na motoru, na točkovima, bilo gde, znači na tabli, na elektronici, u opštoj struji i otklanja samo softverske probleme i greške, a one kvarove koji su generalno veliki, onda ih ja šaljem kod majstora gde oni kupuju deo i otklanja. Znači, jako je korisna stvar gde, na primjer, majstor ili uopšte neki čovjek ne može da vidi, da sazna koji je to konkretno kvar, već ovaj aparat, zahvaljujući njemu, koji je jako funkcionalan, jedan od najboljih aparata, Bosch aparat, uspešno otklanja i dijagnostikuje probleme. Gjithsejt, si përfitues direkt nga këto shërbime të ofruara nga projekti janë rreth 1570 të rinj, të cilët në një mënyrë apo tjetër kanë qenë përfitues të drejt për drejt. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit si përfituese e këtij projekti është jashtëzakonisht mirënjohëse për Bankën Botërore, që ka qenë responsive në kërkesat tona gjatë negocimit të këtij projekti dhe ne besojmë se efektet e këtij projekti do të jenë afatgjata dhe realisht do të ndikojnë në ngritjen e nivelit edhe të aftësive, por edhe në zhvillimin ekonomik, veçanërisht në pozicionimin sa më efikas të trive në tregun e punës.